Partitu Opozitare ka nisur mbledhjen e 49 shkrimeve për të thirrur seancën e jashtëzakonshme, për së cilës do të kërkojnë anulimin e vendimit të ZRE-s për shtrejtimin e energjisë elektrike dhe shkarkimin e bordit të zyrës së rregullatorit për energji. Kjo iniciativë vjen pasi gjatë seancës së sotme nuk arriti që të marrë mbështetje iniciativa e tyre për debat të jashtëzakonshëm parlamentar. Përveç kësaj është paralajmëruar ndjekje e rrugëve deri në gjykatën kushtetuese. Ishin në vazhdimin e një seance plenare të kuvendit kur deputetët morën lajmin se ZRE-ja vendosi për shtrejtimin e energjisë elektrike. Kjo alarmoi opozitarët që menjëherë kërkuan debat të jashtëzakonshëm parlamentar pas të cilit do të votoni një rezolutë që do të kërkojë revokimi i vendimit të shkarkimi i bordit të ZRE-s. Por kjo iniciativë opozitare nuk gjeti mbështetje me që pjesë e votimit në mocionin procedural nuk u bë vetë vendosje si shumicë parlamentare dhe iniciativa mbeti me vetëm 36 vota deputetësh. Si shkak i kësaj, PDK e LDK lëshuan sallën, por jo edhe AK-ja. Megjithatë, të tri partit në opozitë janë bashkë për të ftuar një seancë të jashtëzakonshme me 49 shkrime deputetësh. PDK, LDK e AK kanë paralajmëruar se do t'i ndjekin të gjitha rrugët ligjore e kushtetuese që mund të çojnë sipas tyre në anulimin e vendimit për shtrejtimin e energjisë. Madje PDK ka paralajmëruar edhe mundësinë e një peticioni qytetar. Është jashtëzakonisht e rëndësishme që të shohim instrumentat e duhur, veprimet e duhura për me anulu këtë vendim. Në fund ditës anulimin këtij vendimit është diçka që ju intereson qytetarëve të Republikës Kosovës. Ne do të insistojmë në rrugët ligjore dhe institucionale sepse ky është roli ynë politik si parti politike. E qytetarët tonë le të shohin arrogancën e pushtetit që i ka gjitha, i ka gjitha mjetet dhe ka vendosur të braktisë në vitin e parë të qeverisë së tyre. Ne si deputet paguhemi do të thotë në seancë me e përmbys respektivisht me ndal një vendim tepër të dëmshëm të ZRE-s e cila ka qenë gjithë kohësh e sinkronizuar me qeverinë në raport me këto tarifa. Ndërkohë për shkak të numrit të vogël të deputetëve në sallë, nuk arriti të mbajë seanca e re e cila do të vazhdojë të mërkurën në orën